njëse dit nga njëse e timeve nga Prokuroria e Tiranës në lidhje me atës se qëfar unë ndodhi shumë palatave të banimit në lagjet periferike, pas tërmetit e 26 dhe Prokurorët kanë darë në një konkluzion. Hetimi për palatët e ndërtuara pas viteve 90 djetë dhe atyre 2000 balafaqohi në një pikë. Shumë për e tyre janë ndërtuar pa projekt zbatimi dhe me kate shtes bilejet e kërkuara. Por fjallën e fundit për para se të shkojt e karestimi e personave përgjegjës, do të thonë ekspertët. Të gjithë dokumentat e marra si provë materiale nga prokurorët janë tashmë në duar të ekspertëve. A2, siguroj një pjesë të konkluzionave të ekspertëve të cilët kanë konstatuar se shumë palatën në Tiran të ndërtuara pas viteve 2000 nuk kanë asë një dokument për zbatimin e punimeve në ndërtimin e objekteve, se dhe shtimin e katëve i është kriteri ligjor të përcaktuar. Përsa i përket procedurave tekniko-ligjore gjatë zbatimit të punimeve për ndërtimin e objektit, Në dosjen që në është vënë në dispozicion nga anaj prokuroris, nuk kemi as një dokument për zbatim. Mund të vlerësojmë vetëm në antë aktit të kolaudimit që këto dokumente janë hartuar, por fizikisht nuk kemi.